Si të mbrohemi nga epidemia e gripit është titulli i kësaj teme pra emisionit të ditës së sotme. Me neve në studio këtë mëngjes është doktor Argzon Sulejmani. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjeta. Mund ta quajmë epidemi edhe kur ka arritur kulmin e vet? Po, virusi i gripit tash e ka do të thotë sezonin e vet. Mund të themi që jemi në suazat e një epidemie, megjithëse nuk e kemi shpallur për arsye që nevojiten të përmbushen disa kritere, disa statistika që i përcjell enti kombëtar. Megjithatë, ne shohim për ditë që kemi raste edhe më të shpeshta të virozave, sidomos me gripin. Veçanërisht është i theksuar në moshat pediatrike, për cilat mendoj që mund të flas pak më tepër. Dhe çdo ditë më shumë tash fluksi është në rënje, mirë po ka pas një pikë të ngritjes sidomos diku para 10 ditëve. Tani kemi raste më pak, mirë po kemi edhe pjesën tjetër që kemi komplikacione të ndryshme të rasteve të mëhershme që njihen te gripi dhe te virozat e që janë edhe rastet më problematike. Kështu që mund të themi që situata është nën kontroll. Dhe fëmijët mjekohen do të thotë sipas kritereve që protokoleve që janë të parapara edhe në vendet evropiane dhe perëndimore dhe mendoj që gjithçka po shkon sipas parashikimeve. A ka simptoma të njëjta si viteve të kaluara të gripit apo ka ndryshim? Te gripi është diçka e veçantë që çdo vit paraqitet një nëntip i ri, themi influencës ose i gripit. Kështu që gjithmonë veç atyre simptomave që i kemi thujse konstante, kemi edhe simptoma le të themi befasuese që edhe ne nuk i presim mirë po që na shfaqen. Shembull, këtë vit kanë qenë më të shprehura rastet me gastroenterite që i bjen me viroza të ndryshme apo me simptoma të stomakut. Po ashtu, edhe rastet me komplikime të mundshme po shtohen thuajse nga sezoni në sezon. Viteve të kaluara kemi pasur më pak, mirë po tash edhe virusi influencës është, le të themi, sofistikuar aq shumë, saqë çdo vit e më shumë na bën probleme rishtazi edhe më të mëdha. Të ndalemi tek fëmijët aty edhe ku është fusha juaj. A mund të vakcinohen fëmijët apo ekziston ndoshta një moshë në fakt kur mund të vakcinohen fëmijët që të mbrohen nga gripi? Ekziston vaksina kundër gripit, e cila përpunohet çdo vit, do thotë një sezon më herët, dhe ajo hidhet në treg, pastaj bëhet parashikimi se cilët janë, do thotë, moshat dhe individet që janë më të rrezikuar. Kryesisht tek moshat pediatrike nuk mund të themi që është shumë e përhapur, do thotë, si praktikë dhënia e vaksinës. Megjithatë, pediatri i zgjedhur, pediatri i fëmijës, bën përzgjedhjen e atyre fëmijëve që kanë më të nevojshme ruajtjen e imunitetit. Kryesisht janë fëmijët me probleme kronike, fëmijët që lindin me probleme të trashëguara ose të lindura që themi ne, fëmijët e tjerë që kanë, do thotë, ngecje në zhvillim dhe rastet e tjera të izoluara ose të veçanta, por gjithnjë i përcakton mjeku i zgjedhur ose mjeku i fëmijës dhe ato raste vaksinohen. Mirë po, jo, le të themi që mbar popullata pediatrike të vaksinohet, kjo nuk është një praktikë që nuk përdoret as në vendet e jashtme, as tek ne. Nuk është e nevojshme, do të thotë. Absolutisht nuk është e nevojshme. Viroza e gripit është një virozë stinore, cilën vetë imuniteti i fëmijës praktikohet që t'i lihet, do të thotë, imunitetit të fëmijës që ta përballojë. Në bazë të saj, edhe imuniteti arrin një lloj, do të thotë, maturimi për jetën e metutjeshme dhe le të themi që edhe virozat janë një lloj vaksine aktive për organizmin e fëmijës dhe kështu, pavarësisht që goditet goxha rënd imuniteti i tij, në një fakt në anën tjetër fëmia fiton një betejë që do t'i hyjë shumë në punë në jetën e vazhdim. Bëhet ndoshta më imun. Bëhet më imun patjetër, do të thotë trazohet sistemi imunitar, i cili absolutisht është një ushtri e vogël e cila asnjëherë nuk duhet lihet e qetë. Në disa raste është problematike kur sistemi imunitar nuk aktivizohet. Ne shpeshherë do thotë kemi një dramë të paparë në rastet kur fëmijët e vegjël kanë temperatura të rritura trupore, mirë po atë duhet ta marrim me pak më shumë komoditet, le të themi, sepse në atë rast sistemi imunitar i fëmijës do thotë po aktivizohet dhe po e përpunon virozën. Ne duhet të japim vazhdimisht terapi simptomatike, po mirë po në asnjë mënyrë ta dramatizojmë situatën më shumë, pasi që kjo ndikon gjithsesi sidomos tek fëmijët. Kur mund të
Kur mund ta quajmë situatën të dramatizuar? Po, zakonisht virusi i gripit shkon me ato simptomat konstante që i kemi, temperaturë e rritur, rinore, do të thotë sekrecion nga hunda, konjunktivit, sekresion nga syri, pastaj pason faza e 2 që është me kollitje, me plagështi, me marramendje, tek disa raste të veçanta edhe me gastroenterite, do të thotë me infeksione të stomakut, dhe në raste të rralla kemi edhe përkeqësime më të mëdha që do të thotë prekin në sistemin nervor qendror. Gjithmonë ne duhet të konsultohemi me mjekun, edhe nëse simptomat janë tejet minore, sepse konsulta e mjekut gjithnjë është e vlefshme, mirë po duhet menjëhershëm të konsultojmë mjekun nëse fëmia do të thotë ka temperatura të larta, është shumë plagësht dhe nuk arrijmë dot ta hidrojmë, ta ushqejmë. Në ato raste do të thotë menjëherë nevojitet konsulta e mjekut për një terapi jashtë asaj shtëpiake që ne e quajmë zakonisht parenterale, do të thotë intravenoze. Çfarë më intereson tani të di, sepse ka disa definicione të ndryshme të mjekëve. Kur është temperatura e lartë? Sa është temperatura e lartë që ne ta quajmë si një farë lloj gjendje alarmante? Po. Ne kemi do të thotë një modus temperature për trupin e njeriut e cila llogaritet si normale rreth 37 gradë Celsius. Mirë po, asnjë njeri nuk mund ta ketë 37.0 sakt do të thotë temperaturën, mirë po 36 deri në 37 gradë Celsius llogaritet një temperaturë normale trupore. Në atë temperaturë funksionon më së miri organizmi, metabolizmi si dhe qelizat e tjera të do të thotë organizmit të njeriut. Mbi temperaturën 37 ne e quajmë si temperaturë të rritur subfebrile deri në 38, do të thotë është një temperaturë moderuar në të cilën organizmi funksionon pak më shpejt, pak më dhunshëm le të themi, por në asnjë mënyrë nuk duhet ta çmojmë si temperaturë të rritur deri në gradën 38, sidomos tek fëmijët e vegjël, disa procese të cilat ndodhin në zhvillim e sipër, sidomos dalja e dhëmbëve apo zhvillimi i muskulaturës, ndodh në disa raste që shoqërohet edhe me temperaturë të rritur deri në 37.5, 37.6. Temperatura mbi 38 gradë Celsius, që gjithmonë bëhet fjalë për temperaturën aksilare në sqetull, jo për temperaturën për shembull rektale të zorrës së trash ose të veshit, që është temperaturë e brendshme. Mbi temperaturën 38, atëherë ne themi vesh që fëmia ka febrilitet, ka temperaturë të ngritur. Dhe në ato raste, domosdoshmërisht duhet të reagohet përkitazi me moshën dhe gjendjen e fëmijës. Zakonisht japim do të thotë terapi të lehtë, antipiretik që e quajmë, do të thotë janë ilaçe kundër zjarmisë, që zakonisht më i përhapur është paracetamoli dhe ibuprofeni, dhe varësisht prej peshës dhe gjendjes së fëmijës dhe japim dozën e parë të sirupit, kurse më tej mundemi çdo 4-5 orë e përcjellim temperaturën e fëmijës dhe japim do të thotë terapinë bazë nëse duhen dozat e tjera shtesë. Eventualisht vjen deri te përkeqësimi, atëherë i konsultojmë edhe mjekun e fëmijës. Do thotë, ibuprofenin edhe paracetamolin prindërit mund ta përdorin edhe t'ia japin fëmijës vet edhe pa konsultën e mjekut, kur është deri tek temperatura 38. Patjetër, ne i këshillojmë vazhdimisht prindërit. Tjetër ndoshta një parandalesë mos. Patjetër. Ne e kemi do të thotë edhe në pediatri edhe njihet botërisht një lloj kutie shtëpiake le ta quajmë, janë disa ilaçe që secili prind duhet t'i ketë në shtëpi dhe që e ka lirinë t'i përdor vetë në mënyrën që ato nuk përdoren dot, do të thotë arrihet një marrëveshje e tillë, një ndër ta është paracetamoli, është do të thotë ilaç bazë, pastaj edhe ilaçet e tjera që përdorim kryesisht për pastrimin e rrugëve të sipërme të frymarrjes, që ne i quajmë do të thotë në formë sprejave apo pikave të ndryshme, dhe pastaj edhe probiotiket të cilat përdoren për traktin digestiv, traktin e tretjes, edhe ato do të thotë e krijojmë një lloj marrëveshje me prindin që mund t'i përdor, do të thotë ka lirinë t'i përdor edhe vetë mbas simptomave të caktuara dhe mbas peshës së fëmijës, dhe preferoj që secili prind dhe secila shtëpi që ka fëmijë të vegjël ta ketë kutinë vet pediatrike në të cilën mund të shërbehet do të thotë fillimisht vet, pastaj varësisht nëse ekziston nevoja mund të konsultohet edhe mjeku i fëmijës. Sa zgjat ky grip? Ka ditë të caktuara të veta që do ta bëj të veten, siç thomë ne? Po, patjetër, gripi kalon nëpër disa faza, sikur çdo virus tjetër, është faza e parë, faza e kontaktit, kryesisht përhapet do të thotë me kontakt direkt, dhe për atë dhe i kemi disa masa të cekura të cilat mbasi do t'i përmendim më vonë. Faza e parë është faza e inkubacionit, faza në të cilën do të thotë virusin ne e marrim, zhvillohet në organizmin tonë dhe jep simptomat e para. Zakonisht kjo fazë
zgjat 24 deri në 72 orë, pastaj fillon do thot në ndërkohë temperatura e rritur dhe kollitja apo rinoreja sekrecionet e hundëve, dhe kjo zgjat deri në 5 ditë, 3 deri në 5 ditë zakonisht, që mos të do thot krijohet alarm apo dram, do thot duhet të kemi durimin të presim që sistemi imunitar të reagojë. Pastaj në disa raste vjen lehtësimi, mirë po organizmi është i lodhur pasi që ka kaluar një fazë febrile. Kemi plagështinë, kemi kollitjen, kemi marramendjen, ndonjëherë të vjellat, mirë po ne reagojmë me terapi simptomatike, i zvogëlojmë sa mundemi ankesat kryesore. Kjo fazë e dytë, pas 3 deri në 5 ditëve, mund të zgjasë deri në 1 javë, kështu që gripin duhet të llogarisim nga 10 deri në 14 ditë, le të themi, që jemi do thotë të varur prej tij dhe vuajmë pasojat nga ai. Nuk kalohet dot për 2 ditë nëse bëhet fjalë për gripin, kurse mund të jetë fjalë edhe për një viroz tjetër, cilën ne mund ta etiketojmë, le të themi, gabimisht si grip, mirë po gripi i kërkon 10 deri në 14 ditë, pak a shumë jeton me neve. Që prindërit të mos stresohen nëse zgjat më tepër, se pak a shumë jemi mësuar që 3-5 ditë jemi ashtu pak më të lodhur edhe më të rrezikapitur, por që edhe nëse zgjat më tepër, prindërit mos të stresohen. Absolutisht. Ky është edhe qëllimi i këtij shpjegimi pak më detaj. Kanë të drejtë prindit që vazhdimisht të konsultojnë mjekun edhe në fazën e parë, të dytë apo të tretë të gripit. Në vendet e jashtme mjeku konsultohet disa herësh për arsye që të mos vitë te komplikimet e mundshme, kurse në fund të fundit, kur viroza veç është e kaluar, organizmi i fëmijës të marrë, do të thotë një terapi mbështetëse, e cila do ta ndihmojë organizmin e vet ose imunitetin që është rënduar ose zvogëluar, që kryesisht bazohet në terapi vitaminoze, minerale, terapi të tjera substituive, të cilat na i japim që sistemi imunitar i fëmijës të këndellet, le të themi. Doktora, mund ta parandalojmë gripin? Ta parandalojmë strikt? Strikt gripi nuk mund të parandalohet, mirë po ekzistojnë disa masa mbrojtëse, të cilat ne i këshillojmë vazhdimisht, që gripi, le të themi, mos të masivizohet, sepse atëherë bëhet problem edhe për entin, do të thotë kombëtar, sidomos për personelin mjekësor, por edhe për çështjet e tjera teknike. Ne jemi duke e parë se çka po bëjnë virozat e tjera tash anë kënd botës, kështu që ne këshillojmë vazhdimisht që higjiena është numër 1, do thotë kryesisht higjiena e organizmit të njerëzit, në radhë parë e duarve, pastaj dezinfektimi edhe i ambienteve ku ne rrim, pavarësisht që është çdo ditë më shumë po flitet që ka rëndësi që virozat kryesisht po përhapen vetëm përmes qelizave të gjalla, mirë po dezinfektimi i ambienteve ku ne rrim është shumë i domosdoshëm. Pastaj në kohën e pikut të virozave të evitojmë hapësirat e mbyllura, të cilat janë të mbipopulluara, të ushqehemi më mirë, që vlen gjithnjë, dhe pjesa tjetër vaksinimi për moshat ose për rastet që janë të veçanta që e cekëm në fillim. Fëmijët, ka ndoshta ndonjë grup moshë cilët janë më të prekurit, cilët ndoshta edhe janë ato që të parët sulmohen nga gripi, apo kjo nuk do të thotë nuk ka ndoshta një definicion? Po, ka edhe ekziston edhe një sistem i vektorëve, le të themi, i tillë. Fillimisht preken moshat shkollore, prej atyre vjen do të thotë impulsi i parë i gripit. Pastaj do të thotë pjesa shkollore dhe parashkollore, pasi që tani kemi gjithnjë më shumë fëmijë që po vijojnë çerdhet, dhe prej tyre pastaj bëhet përhapja në për pjesën tjetër të popullsisë, tek të gjithë, tek fëmijët e vegjël që ata i atakojnë, tek më të rriturit. Faza e dytë është e të rriturve, faza e parë kryesisht, së 2-3 javësh i parë i gripit përhapet kryesisht tek moshat shkollore, kurse më pas atakohemi edhe ne të rriturit, kështu që masovizohet në një masë të madhe edhe kjo, le të themi, epidemi sezonale. Sa jemi të ndërgjegjshëm ndaj gripit? Sa jemi të kujdesshëm ndoshta? Mendoj që jemi të kujdesshëm mesatarisht, kryesisht abuzojmë me ilaçet sa i përket gripit. Abuzojmë me terapi, le të themi kështu, kushtimisht të rënda, kryesisht keqpërdorimi i antibiotikëve është alarmant. Thuhet që veç një rast në 10 e ka meritor, do të thotë antibiotikun, kurse ne e keqpërdorim thuajse në shumë raste, le të themi. E keqpërdorim pa konsultën me mjekun antibiotikun? Kryesisht tek ne kjo nuk ndodh, mirë po në vendet e rajonit ku do të thotë nuk është e kontrolluar dhënia e ilaçeve, ndodh që edhe prindrit edhe vet pa konsultën e mjekut i marrin disa ilaçe. Tek ne është në masë të madhe e kontrolluar,
mirë po edhe personeli mjekësor është i atakuar ndaj kësaj, sepse tek ne është krijuar një bindje e tillë që pa antibiotik virusi i gripit nuk shërohet, kështu që ne pavarësisht që i rrim përkitazi protokolleve mjekësore, ne nuk mund të themi që nuk prekemi nga ajo frika ose nga ajo panika e madhe që dominon prindrit ose popullin, kështu që edhe ne mund të themi kushtimisht abuzojmë në dhënien e antibiotikëve, mirë po statistikat tregojnë gjithnjë më shumë që përkundrazi antibiotiku e zvoglon imunitetin e fëmijës, e rënon sistemin imunitar në përgjithësi, e shkatron do të thotë funksionimin normal të metabolizmit të tij, kështu që duhet kemi më shumë kujdes në këtë drejtim. Kryesisht do të thotë emancipimi duhet të vijë në këtë pjesë. Do të thotë që gripi kërkon kryesisht regjim qetësie, hidrim, terapi simptomatike, të zvoglojmë ankesat bazë. Nëse eventualisht vjen të ndonjë komplikim imunshëm, atëherë do të reagojmë me fuqishëm. Kurse nuk ka asnjë farë roli nëse shkojmë ne me terapi shumë të rëndë prej fillimi, nuk e zvoglojmë dot atë numrin e ditëve që e cekim në fillim dhe nuk e tejkalojmë dot më lehtë, sepse tek virozat shumë e rëndësishme është sistemi imunitar i organizmit të njerëzit. Çfarë më intereson edhe diçka tjetër, e kemi bërë shpesh gjithë, pak a shumë unë për vete, po. Nëse 2 ditë më ka zgjatur ajo, do të thotë lodhja, ndihem pak më e këputur, tabletat edhe terapin e kam harruar. Si ndikon kjo tek organizmi? Do të thotë se secili mjek, pak a shumë, secili mjek terapin e shkruan për 7 ditë, pak a shumë, 7 deri në 10 ditë. Po si ndikon kjo kur ne e ndalojmë terapin pa përfunduar, edhe qoftë se ne e ndjem veten shumë mirë? Pikërisht, e cekem që gripi zgjat diku rreth 2 javë, kurse terapia e secilit mjek, do të thotë pediatër apo mjeku tjetër, shënohet diku për rreth 7 ditë. Edhe vetë logjikisht tregon që 7 ditë të tjerë jemi pa mburoj. Dhe si do t'i arrijmë ato 7 ditë të tjera ta i kalojmë gripin. Shtuar kësaj është edhe ajo që vetë e theksuat jo, që ne nganjëherë jemi të pakujdesshëm me dhënien e terapisë. Do të thotë nuk bëjmë kujdes të japim në orarin e caktuar apo e bëjmë ndërprerjen e menjëhershme të saj. Dhe kjo ndikon shumë keq për organizmin dhe zhvillon të ashtu quajtën rezistencë. Rezistencë do të thotë të antibiotikut ndaj organizmit tonë. Çka do të thotë rezistenca? Do të thotë që në rastin tjetër, kur i njëjti antibiotik, i njëjti ilaç do të jetë i domosdoshëm për organizmin tonë, ai lloj ilaçi nuk do të reagojë si duhet. Nuk do të ketë efektin e pritur. Dhe kështu, sot organizata e shëndetësisë, organizata botërore e shëndetësisë, do të thotë e ka vënë alarmin që do të thotë kemi krijuar një masë të madhe rezistence ndaj antibiotikëve. Kështu që bota rrezikohet shumë nga bakteriet, nga mikroorganizmat e ndryshëm për arsye që do të vijë një ditë që ne do të thotë do të izolojmë bakterin gjegjes, mirë po nuk do të kemi antibiotik që do të reagojë kundër tij. Dhe kjo do të thotë më e keqja që mund të na vijë nga keqpërdorimi i antibiotikëve. Doktor, keni diçka të shtoni për këtë pjesë, sepse për pjesën tjetër të pyetjeve kemi lënë për një temë tjetër, e cila është shumë shqetësuese, por sa i përket epidemisë të gripit? Mendoj që u cekën disa tema bazë që janë, kryesisht tek trajtimi i saj. Ekziston trajtimi me antiviral, janë terapi do të thotë që godasin viruset e veçanta, dhe kjo është do të thotë ajo pjesë e farmakologjisë që është më së pakti e zhvilluar. Do të kemi veç disa ilaçe, Tamifluja është ajo që përdoret më shumti tek në rajonin ton, po dhe në vendin ton. Mirë po, megjithatë është në fazat e provave zhvillimi i antiviralëve, mbase zhvillimi i kësaj pjesë të farmakogjenetikës dhe farmakologjisë do të na ndihmojë shumë në të ardhmen, mirë po tash kryesisht jemi në një periudhë testimi dhe një periudhë hulumtimi që nuk është masovizuar ende sa duhet. Ka ndoshta ndonjë teori edhe sa do zgjas kjo epidemi? Sa do zgjas gripi në fakt? Është periudha këtë përfundimit? Po, tash jemi absolutisht, tash jemi do të thotë në rënje sipër nëse shohim do të thotë statistikat, me ndrimin e stinëve edhe gripi do të thotë do të shuhet, sepse kryesisht i preferon temperaturat e ulta, që janë më tepër të theksuara muajve dhjetor, janar dhe shkurt,
varsisht tash prej rajonit, varsisht prej vendeve, kështu që jemi në rënje sipër mirë, po them, problemi bazë tash që kemi me gripin janë komplikimet e mundshme. Dhe gjithnjë më rëndësishme ose më problematike se sa gripi janë komplikimet që ai lë. Edhe rastet fatale që i kemi kryesisht ndodhin për shkak të komplikimeve, kurse mediatizohen dhe thuhen shkaku i gripit. Gripi është të thot një shkas, mirë po baza pastaj janë komplikimet e mundshme që vinë shkaku i, mund të themi edhe mosdhënies së terapisë, por kryesisht shkaku i imunitetit të dobët të organizmit në fjalë. E kemi përfunduar, në fakt, nuk është si e përfunduar sepse gripi është temë e zgjeruar, por që në komunikim me ju edhe kemi vendosur që të flasim ta ndërlidhim edhe temën e koronavirusit, i cili tani është duke marrë përmasa shumë të mëdhaja, me mira njerëz edhe kanë humbur deri tani jetën, që ndoshta ne në fillim edhe nuk e kemi marrë si diçka shumë serioze, sepse nuk e kemi ditur edhe se çka është, se çdo vit kemi nga një virus të ri, por veç ka filluar dal në Evropë dhe në Ballkan, kështu që kanë filluar ndoshta edhe ajo frika. Sa dim ne për koronavirusin? Cilat janë simptomet? Cilat duhet që t'i dim? Koronavirusi është pak a shumë i ngjan sa i përket simptomeve i ngjan gripit, që e cekëm gripit sezonal, influencës që e themi. Koronavirusi i ri, ashtu i zhvon një emërtim, është pjesë e familjes Coronaviridae, ashtu quhen, do të thotë mbas të pamjes së tyre mikroskopike në formë korone, dhe e tillë familje kanë qenë edhe dy virus më herët. Në vitin 2002 fillimisht dhe pastaj 2014 janë paraqitur dy viroza të njëjtës familje. Janë emërtuar me emrat SARS dhe MERS, cilat mediatikisht me siguri që edhe njihen si raste, dhe çka është e rëndësishme tash për te simptomave që pak a shumë njihen sepse janë sikur gripi sezonal, është shumë e rëndësishme që të mos krijohet panik. Numër 1, dhe të konsultohen sa më shumë profesionistët. Dhe këtë nuk është shoftë të ndodhë. Do të thotë ngjarjet bëhen publike, marrin dhënë, ju jepet ajo drama që ju nevojitet që populli të krijojë, do të thotë një masë panike sa më të madhe, dhe rasti nuk njihet sa duhet sakt. Unë preferoj që sa më shumë të flasin profesionistët, veçanërisht infektologët, do të thotë janë mjek që merren, ose virusologët që merren përkitazi veç me virus ose veç me sëmundje infektive, kurse për popullin mendoj që për masën e gjerë që nuk kemi rast, nuk është rast për panik, bile thuhet që në krahasim me dy nëntipat e tjerë të familjes së njëjtë të virusave të koronës SARS dhe MERS, ky virusi i fundit, i ri i koronavirusit, është detektuar më parë, do të thotë, dhe është dekoduar më parë, dhe po punohet në vaksinën, e cila do të dalë shumë shpejt në treg. Dhe në krahasim me dy nëntipat e tjerë të njëjtës familje, do të thotë, kjo organizata shëndetësore botërore e shëndetësisë ka reaguar më shpejt dhe ka reaguar, do të thotë, le të themi më mirë. Kështu që për momentin nuk ka vend për panik, e kuptoj që është afruar shumë, dhe edhe gripi sezonal merr jetë njerëzish, do të thotë gripet influenca ka marrë jetë njerëzish më shumëti se çfarë do tjetër luftë botërore. Do thotë kemi gripin spanjoll apo gripin aziatik, i cili ka marrë 5 deri në 6 herë për një sezon, do thotë 5 deri në 6 herë më shumë jetë njerëzish se sa lufta e parë apo e dytë botërore. Do thotë virozat, jemi të rrezikuar vazhdimisht nga virozat, dhe tash një lloj virusi nuk është që na atakon veçanërisht. Kjo është shumë e rëndësishme të dihet. Në mënyrë që profesionistëve t'ju lehet të bëjnë punën e vet, sepse në radhë parë, mos e dhash Zoti që të vijë në vendin tonë një rast i tillë, në radhë të parë do thotë politikanët nuk besoj që do të mund të na zgjidhin asgjë në atë rast, por menjëherë do të thirrën mjekët, infektologët dhe virusologët. Dhe përse ata sot të mos flasin, por rasti të mediatizohet, të politizohet, siç është rasti i karantinës. Dhe kjo me të vërtetë është një bujë shumë e madhe në qytet. Dhe në asnjë rast të mos dëgjohet asnjë zë profesionisti. Unë mendoj që është koha që ne të ndryshojmë qasjen dhe mentalitetin, dhe për secilën fushë eksakte të merret, do thotë, fjala profesionistëve. Mos themi tash e ekspertëve, por e profesionistëve, e njohësve të çështjes, e njohësve të fushës. Edhe në rajon, pasi që unë me specializim jam në qendrën klinike universitare të Republikës së Kosovës,
Edhe në rajon ndodh e njëjta, do të thotë rastet mediatizohen, do të thotë marrin dhënë dhe nuk kemi asnjë zë profesionisti që na tregon se ka po shkojmë dhe çka duhet të ndërmarrim. Dhe kjo mendoj që shkakton një dozë shumë të madhe paniku tek populli, cilën më vonë edhe nëse reagojmë si duhet, nuk arrijmë dot ta menaxhojmë si do duhej. Po në rregull, tani që ti qetëson ndoshta edhe qytetarët, sa është Mali i Zi, sa është Ballkani i përgatitur për këtë lloj virusi? Pikërisht nuk është i përgatitur. Unë të shpresoja që mos vi në radhë parë dhe mos tjetë i tillë. Mirë po ne nuk disponojmë me infrastrukturë, le të themi teknike, që do të mund të mbulonim shumë raste, për arsye që këta kërkojnë do të thotë trajtim intenziv, kryesisht mjekohen e preparte intenzive, cilat janë le të themi edhe zemra e çdo klinike, jo veç e një qyteti, dhe pjesa tjetër, pastaj ne nuk disponojmë as me numër të madh të personelit shëndetësor që do të mund t'i dilnim, do të thotë në ballë një rreziku të tillë, dhe këto janë mendoj ato tema që duhet të hapen përpara se të nxisim mjegullnaj dhe panik në popullat. Absolutisht, ne jemi një vend i vogël që nuk kemi kuadër të mjaftueshëm mjekësor, thuajse për epidemi të rastit, ndonjëherë, mirë po mendoj që në rast se do të ndodhë përhapja e këtij lloji virusi edhe në vendin tonë, mendoj që edhe vendet e rajonit do të na gjinden pranë, sikurse ne vendeve gjegjëse nëse ju ndodh një fatkeqësi e tillë. Dhe kjo do të thotë hap një temë tjetër që unë mendoj që këto virozat na e bëjnë të ditur, mendoj një qasje logjike që armiku nuk është do të thotë në mes nesh, por armikun e kemi ballë nesh. Dhe nëse funksionojmë me këtë logjik, do të thotë në çdo aspekt do të bënim hapa shumë më të shpejtë dhe shumë më të avancuar përpara. Do të thotë ta krijojmë një bindje, sepse sot mund të flitet për koronavirusin që është edhe një temë, le të themi, e sistemit kapitalist, sepse tash është bllokuar Kina, sa i përket edhe transporteve, sa i përket edhe eksporteve etj. Mirë po, luftrat po ndrojnë, po bëhen sa të zjarta, sa të ftofta, sa bërthamore, sa molekulare, kurse njeriu vazhdon ta lypat armikun brenda vetës, kur po shihet ditë e më tepër që armikun ne e kemi ballë njerëzimit dhe duhet ta luftojmë të gjithë së bashku. A mundet që nga një grip si këto, si janë këto tani kjo po sezonal, të shndrohet në një virus si korona? Jo, nuk mund të precipitoj do të thotë gripi sezonal në një koronavirus, mirë po një organizmi që më parë ka kaluar një virus sezonal të gripit, atëherë një i dytë me rastin korona të ri do të ishte ndoshta fatal. Por që për momentin nuk kemi po, për momentin ne nuk kemi raste, as në rajonin e afërt, tash janë dhënë në dispozicion disa statistika që tregojnë se në Itali ka shumë të atakuar. Rastet fatale janë për momentin moshat përmi 60-70 vjeçare ose rastet kronike, dhe nuk kemi, le të themi, shtu në popullatën e shëndosh, nëse mund ta quajmë kushtimisht kështu, raste shumë të theksuara, kështu që vlen e njëjta sikur për gripin sezonal. Do thotë të bëjmë kujdes sa i përket masave higjienike, do thotë ambienteve të mbyllura, ushqimit dhe kontakteve me njerëzit e infektuar, pasi çdo ditë më shumë po flitet që kontakti direkt ka rëndësi parsorë. Kontaktet me materjet ose pjesë të tjera industriale nuk e përçojnë virusin. Kështu që kjo është, le të themi, një lehtësim bazë, sepse u përhap bindja që edhe përmes materialeve tjera, plastike, industriale etj. Mund të bëhet përhapja e tij. Tash jemi më të qetë, pasi se e dim që veç kontakti direkt mund të na injektoj ose infektoj me virusin gjegjes. Alarmi është i ndezur edhe tek organizata botërore e shëndetësisë, mirë po për momentin ne duhet jemi të qetë dhe mendoj që në çdo rast, nëse ka raste të dyshimta ose raste të tjera, atëherë duhet t'ju lejmë në dorë profesionistëve. Rasti i njëjtë ndodhi para 2 javë në Kosovë, në Prishtinë, një rast u delegu si rast i prekur me koronavirus,
tema u përhap me të madhe, frika u shtua maksimalisht, dhe në fund rastin e fjalë le që nuk del as koronavirus, po nuk del as virus stinor. Kështu që por që është një ftofje, një parainfluencë, një ftofje thjesht. A ekziston një terapi që mund ta marrim, që të mbrohemi? Nuk ekziston, nuk ka nevojë për. Nuk ekziston. Rritja e imunitetit do thotë ne kryesisht thamë që nuk ekzistojnë ilaçe antivirale. Kështu që baza e mbrojtjes ndaj viruseve është sistemi jon imunitar, sistemi i përveçëm imunitar. Forcimi i sistemit imunitar na ndihmon në masë të madhe në do thotë mbrojtjen ndaj këtyre virozave që mund të jenë sezonale apo edhe më të rralla sikur rasti i koronës. Atëherë në duart tona është që të ushqehemi sa më shëndetshëm, të kemi kujdes për veten, për ambientin i cili na rrethon, edhe jemi pak a shumë të mbrojtur. Patjetër, këto le të themi janë ato kornizat bazë, ato masat mbrojtëse themelore, sikurse për çdo virus tjetër kjo vlen dhe me shpresën që nuk do të kemi raste në vendet tona, sepse siç e tham, nuk jemi edhe aq të përgatitur, por në rastet e ndonjë dyshimi gjithmonë preferoj që t'ju lënë në dorë profesionistëve dhe jo të krijohet do thotë një dramë e paparë në popullsi që ma vonë është edhe problem të menaxhohet. Për arsye që nga personi në person lajmi merr atë dramaticitetin e madh dhe në fund është pak problematike t'i dilet në ballë. Unë ju falenderoj që ishët këtë mëngjes me neve, edhe ndoshta në një farë mënyrë edhe shikuesit, ato të cilët na kanë ndjekur në këto momente, janë qetësuar, sepse ne nuk mund të mbrohemi 100% nga gjithçka që na rrethon, atë jemi të vetëdijshëm, por që ta parandalojmë disa gjëra edhe atë mund në një farë forme. Absolutisht, mendoj që këshillat janë të domosdoshme. Mendoj që dham disa këshilla që janë elementare për virozat stinore, por edhe për koronavirusin. Shpresoj që gjithë të jenë ngrirë, do të thotë shëndetshëm dhe mirupafshim në emisionet e tjera. Unë ju falenderoj që ishit me neve këtë mëngjes. Faleminderit. Shikues të nderuar, pra tema e emisionit të sotëm ishte si të mbrohemi nga gripi. E cekëm edhe temën e cila është shumë aktuale këto ditë në media, normalisht, koronavirusi. Me neve këtë mëngjes ishte doktor Argzon Sulejmani.